Një ngjarje e rëndë shënuar në qytetin e Vlorës, ku një i moshuar identifikuar si Seri Petanaj u gjet të mërkurën i masakruar me thikë në banesën e tij në lagjen 4 heronjt. Detajet të reja kanë dalë në dritë nga ngjarja e rëndë në Vlorë, teksa ekspertiza mjeko-ligjore ka dalë në përfundimin se i moshuari është masakruar me thikë. Shkak për vdekjen e tij janë bërë disa goditje me thikë në trup dhe fytyrë. Pista e kryesore ku po heton policia tashmë është ajo e grabitjes së banesës. Lidhur me ngjarjen kanë folur për Fox News dhe banorët e lagjes, të cilët shprehen se 91 vjeçari është gjetur i masakruar në tualetin e banesës. Ke buri mirë, njëri nderuar me dim të mirë, ku mora sot u habita. Seri Petanaj, si e vran, mi që e vran, mi që e vodhë, po pse e vret? E kanë grabitur? Këma të gjera, e këmi në banjo, e thikë. Njëri u më që ka ekzistuar. Si e morët vesh ngjarjen? E tash i mora veshun, çfarë mora veshun? Nuk e di, çfarë ndodhi ka, çfarë ka ndodhur sa s'ka. Konflikte në të lagje? Jo, konflikte të lagje, jo. Dyshohet se autorët janë futur në banesën e 91 vjeçarit për të vjedhur dhe pasi kanë ndeshur në kundërshtimin e tij e kanë qelluar me thikë, duke i shkaktuar vdekje të menjëhershme. Kjo pistë mbështetet edhe nga njollat e gjakut në pjesë të ndryshme të shtëpisë dhe në mobilje. Policia tashmë po vijon hetimet për të gjetur prova të reja dhe për të identifikuar autorët e krimit.